Një 62 vjeçar humbi jetën në mbrëmjen e të hënës në një aksident tragjik në rrugën e Elbasan-Peqin. Viktima është Sefedin Alla, banues në fshatin Çengele. Sipas uniformave blu, makina me të cilën udhëtonte 62 vjeçari humbi kontrollin duke dal nga rruga. Dyshohet se shkaku bë manovrimi i gabuar. Makina e drejtuar nga Alla doli nga rruga teksa po kalonte mbi urë. 62 vjeçari u dërgua me urgjencë në spitalin e Peqinit, por për shkak të plagëve ndroi jetë gjatë rrugës. Rruga në të cilën ndodhi aksidenti nuk ka ndriçim, si dhe mungon sinjalistika. Segmenti Pajov-Peqin është një nga më të rrezikshmit dhe sipas të dhënave numri aksidenteve të regjistruara në të ka qenë i lartë.